Gjykata e Sarandës ka lënë arrest me burg pa afat katër të arrestuarit Pjetër, Astrit, Aleksandër dhe Anton Ndoj të akuzuar për një aksident me qëllim pengmarrjen e një personi. Prokurori i çështjes Ilir Hoxha ka paraqitur përpara gjykatës provat ndaj të arrestuarve dhe ka kërkuar masën burg pa afat, e cila është pranuar nga gjyqtari Alban Meçani. Të arrestuarit nuk kanë patur pretendime dhe nuk kanë kundërshtuar kërkesën e prokurorit për masën e arrestit në burg. Të katër të arrestuarit do të transferohen drejt burgut të Bënçës pas mbylljes së paraburgimit në Sarandë. Astrit Ndoj përplasi makinën Gentian Omerit që ta nxirrte nga rruga dhe të merrte peng, ndërsa shoqërohej nga Pjetër Ndoj, Aleksandër Ndoj, Anton Ndoj dhe Alfred Ndoj. Mjeti Omerit përfundoi në kanal, ndërsa pesë të afërmit e nxorrën me forcë e futën në bagazhin e makinës së tyre duke e dhunuar për ngacmimin ndaj një gruaje të fisit Ndoj, edhe e lan pandjenja në rrugë me dhëmb dhe gishtërinë të thyer.